Dinim që do të ishte një ndeshje e vështirë, pavarësisht se ne besojmë shumë te vetja jonë dhe trajneri po ashtu na tha para ndeshjes, po kemi edhe një ngërç psikologjik edhe nga ndeshja e fundit që psuam në minutat e fundit. Dhe normalisht ishte ajo ideja që të marrim rezultatin dhe merrim 3 pikë, që është më rëndësishme. Normalisht që futbolli ka këto kohë këtu shumë ndeshjesh që janë të vështira me rezultat minimal, po ne duhet shohim për parë, normalisht edhe ne që vazhdim përmirësojmë ashtu si sillen lojën, ashtu edhe rezultatin. Po fundja ku vin 3 pikë, normalisht do gjesh më rregull, më qetë. Shënjove një gol me një lëvizje mjaft të mirë për para portës kundërshtare. Si është ndjenja që pikërisht goli i tu tregua në fund edhe si goli vendimtar i fitores? Normalisht jam i lumtur, po duhet ta pranojmë se jam sulmuar si kryesori i ekipit dhe nga unë pritën golat, që është detyra ime të shënoj gola. Dhe normalisht jam i lumtur pasi po shënoj mas tre ndeshjeve që nuk kisha shënuar dhe e doja mos një gol normalisht, po pas penaltisë të umën, them drejtën, u mërzita shumë dhe mendova që nuk do t'ja dalë qenoj, po ja që po ati ishte me mu dhe shenova dhe zgjidha dhe ndeshin. Shpresoj që të vazhdoj kështu shenoj sa më shumë gola, sepse ekipi po më ndihmon shumë, stafi po më ndihmon shumë, trajneri po më ndihmon shumë dhe besoj se do vazhdoj kështu shenoj ndeshje pas ndeshje, shpresoj. Sot për 90 minuta e kishim edhe një përkraje maksimale nga tifozët më të flak balistët. Besoj se përkraja e tyre është një motiv shtesë për ju. Normalisht, nëse bëhet fjallë, do më thonë, tifozi është i rëndësishëm, po ashtu sa është i rëndësishëm edhe futbolin, fusit lu një ndeshje, po tifoz nuk besoj se ka kuptim. Si që pamë edhe pjesën ku ishte dhe pjesa e Covidi që nuk lejoheshin në shkallët e stadiumit, po thuj se gjitha ndeshjet kur shifshin nga televizori nuk kishin të njëjtën kënaqësi si kur kanë kur është me tifozë. Normalisht ballistat na ndihmojnë shumë dhe shpresoj të jesh problem kështu ndeshje pas ndeshje, ato po na rrin pranë. Shpresoj edhe ne të jesh problem në një tjetër mënyrë që të fitojmë ndeshje, të japim lojë të bukur dhe ato të kënaqen dhe ne të kënaqemi dhe gjithë tifozat të kënaqen.